Një nga afrimet më të rëndësishme të kësaj merkato e dimri për Elbasanin ishte e Jardit Hilës. Mesfushori la në mes aventurën me Tiranën në superiore, për të luajtur me verde blut në të parën. Në prononcim në dhëmbur, televizionin Skamba 31 vjeçare konsideron si një zgjedhje zemre, duke u bindur njëkohësisht nga projekti që kanë drejtuesit Elbasanës. Ishte një rikthim në ekipin e zemrës time, po thuj se vendosi, si me thonë, zemra për para ofertave tjera, se kisha dhe oferta qumta nga Superliga Shqiptare, Kosovës, por cilat nuk kisha dëshirë të bashkoja, dëshira ime ishte vetëm të bashkoja ekipit tim të cilët ka një projekt të ekipit të vendlindjes time, të cilët ka një projekt shumë të mirë, afat gjatë, shpesoj që për 3 muaj janë Superliga, edhe me të fitojmë dhe titullin në kategorisë parë, pastaj është një projekt shumë i bukur cilët dhe drejtuesit stafi. Edhe mua më ka pëlqyer, edhe besoj që është një projekt të cilit dhe mu përstase, me cilësitë mia, me ambicet e mia. Të dielën Elbasani luan një duel direkt për ngjitjen, siç është përballja me Flamurtarin. Për Hilën, një fitore e mundshme në këtë 90 minutësh do të afronte akoma edhe më shumë skuadrën me elitën. Me Flamurtarin është një ndeshje shumë e rëndësishme për objektivat e klubit, cili është një rival direkt i joni. Besoj që me ardhjen e tifozëve do të jetë një shtysë shumë e madhe për ne, të cilët do hyjmë në fushë vetëm për 3 pikëshin. Edhe me këtë fitore besoj që objektivi Superligës është shumë afër. Kjo ndeshje do të luhet në orën 17 në Elbasan Arena dhe pritet që të ketë një prezencë të madhe të tifozëve. Sa kaq klubi kanë zgjedhur shitje dhe bileta, të cilat varjojnë nga 100 deri në 1000 lekë të reja.